أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. O Zoti, yn ty takon falenderimi, ti e i falenderuar dhe i lavdruar. O Zoti, yn ty të lutemi na fale dhe na mshiro, ti e më i madhi falës, ti e më shiruesi dhe gjithë më shiruesve. O Zoti, yn ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejt, pa dyshim kemi nevoj për orientimin dhe udhëzimin tënd atë që ti nuk e udhëzove. Nuk ka kusht ta udhëzoj përveç teje, prandaj të lutem jo Allah na shih me syrin e mshirës tënde dhe me syrin e orientimit tënd. O Zoti, yn ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty, mos i dëno ato gjuhë që flasin dhe tregojnë për madhështinë tënde, mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. O Zoti, të lutemi mos e dëno ato zemra që janë përmallura në takimin tënd ditën që do dalin përpara teje. Kur njerëzit qëndrojnë në rasatin e kiametit, pra në fushën e kiametit, që do t'jenë përpara Allahu Xhelle Xhelalu në një ditë të vështirë, në një ditë që zgjat sa 50,000 vjet, për cilën Allahu Xhelle Shanu thot: "Wa kana yawman 'alal kafirina 'asira." Ajo ditë do të jetë shumë e vështirë për mosbesimtarët, ndërsa për një grup që janë besimtarët do të jetë aq e kollajt dhe aq e lehtë, saqë i Madhi Zot na tregon neve në fenë e Tij se do të jetë sa për dy rekate. Dy rekate namaz. Në ditë disa njerëz e pyesin të Madhin Zot Allahun Xhelle Xhelalu dhe i thonë: "O Zoti ynë, si ka mundësi që këtu në fushën e Masherit, në fushën e Arazatit, neve nuk po shohim disa njerëz? Ku janë? Nuk po i shohim, i kemi njoft në dynja, ku janë?" Allahu Xhelle Xhelalu thot: "Unë thot i futa me shpejtësi dhe fsheura zin xhenet, siç ato punuan me fshetsinë dhe me zemrën dhe me shpirtin e tyre dhe ishin sinqertë dhe adhuruan Allahun Xhelle Shanu edhe në momentet kur ishin pranë vetmie dhe kur ishin vetëm larg syve të krijesave. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li fil hashri amalun yunjini wa qad ataytuka bit tauhid yashabuhu hubbun nabiyyi wa gadhal qadru yakfini." O Zoti im, këto janë mëkatet e mia sa shumë që në kanë shtuar. E ditën e tubimit asgjë nuk ka që mua të më shpëtoj, por unë vi tek ti me besim të pastër në zemër dhe me dashuri për profetin e jam i bindur se kjo do të mjaftoj. I madh është Allahu Xhelle Xhelaluhu, çdo gjë prej ti që ndron, çdo gjë tek ai përgulet dhe atë e lavdron. O fuqia e çdo dobti, o krenaria e çdo të mirë, o pasuria e çdo të varfëri, kush foli ti din cilësinë e ti, kush fshihet i din më smiri brendin e ti, kush jetoj i garantove riskun e ti, e kush vdigj të këti është këthimi dhe përfundimi i ti. 70,000 vjet, 75,000 vjet ditën e gjykimit, ditën e gjykimit një ditë e gjatë, e cila do tjetë pra vetëm llogari dhe do tjetë vetëm, vetëm të merë dhe do tjetë vetëm vështirësi. E i dërguari Allahu Xhelle Xhelaluhu na tregon neve për ditën e madhe, ditën që neve do të qëndrojmë për para Allahu Xhelle Xhelaluhu, na ditë që do të jetë pra më e vështira ditë, dita më e madhe, si që i quen Allahu Xhelle Xhelaluhu.
A i tha profeti sallallahu alaihi wasallam, do të ketë 70,000 vetë në ditën e gjykimit, të cilët do të hynë xhenet pa llogari. Do të hynë xhenet pa llogari. As do të ketë dënim për ta, edhe as nuk do të ketë llogari për ta. Kanë jetuar në dynja, e në ditën që do dalin përpara Allahut xheleshanun, ndërkohë që të gjithë krijesat e tjera tmerrohen edhe friksohen 70,000 vetë. Allahu xheleshanu do t'i heqi pra nga të gjithë krijesa, do t'i veçojë dhe do t'i fusi për në xhenet pa llogari dhe pa dënim. I thonë o i dërguari i Allahut, sa pak që qenë kanë 70,000 vetë, pra i prejet shpresa besimtarit nga të gjithë krijesa, nga të gjithë njerëzit, vetëm 70,000 vetë. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i lutet Allahu xheleshanu dhe i jep myshde dhe përgzim besimtarve, se me çdo njërin prej tyre do të ketë edhe 70,000 tjerë, 70,000 shumëzime, 70,000, e përveç tyre thot do të ketë edhe 3 val të mëdha prej mëshirës Allahu xheleshanu, të cilat me cilat Allahu do të mëshirojë krijesat e tij. Pra njerëzit, o Zoti ynë, ty të lutemi, na fal edhe na mëshiro në ditën e madhe që do dalim përpara teje. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu, ne do të vazhdojmë vargun e hytbeve që kemi nisë për ditën e madhe, pra për ditën e gjykimit, për cilën Allahu Gjeleshanu hun thot, o anu fi khafisuri fe i dha min e leqdathi ila rabbihim jen silun, e kur ti fryhet suri do të shofër se si ato nga varët e tyre, pra do të ngrihen edhe do të dalin për të gjiku për para Allahu Gjeleshanu hun, kalu ja wa ilena, kalu ja wejlena men ba'athena min merkadina, hadha ma wa'ada rrahman wa sadaqa al-murselun. Ato dhe thonë atë mjerët, ne mjerë për neve, pra kush ishte ai i cili na ringjalli neve mbasi neve kishim vdek dhe nuk mendonim se do të ketë ringjallje, ose e morëm çështje të thjeshtë dhe pa vlerë çështjen e ringjalljes. Thot Allahu Gjeleshanu, kjo është ajo që juve ju ka premtuar mëshiruesi Allahu Gjeleshanu, dhe sot është dita që bëhet realitet premtimi i profetve. Feljeume la tu dhlemu nefsun shej'a, wa la tu gjizaune illa ma kuntum ta melun. Dhe sot është dita që jepet drejtësia dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi, e nuk do të shpërblejeni vetëm se nësajt asaj që ju keni vepruar në dynja. Ebu Mahkem el Gjisri i lexon të këto ajete mblidhë të shokët edhe vlezrit e ti. I lexon të këto ajete dhe pastaj thonte, vallahi thot, nuk ka më të vështirë dhe nuk ka më të madhe se sa dita që do të qëndrojmë neve për para Allahu Gjeleshanu. Vështirësit e sa i ka përcenjë që dhe gjithë para mendimet e mendjes njërzore. Pasha Allahun, Sikur njerëzit të ishin të qetë dhe të heshtur ashtu si duket në varret e tyre, në momentin që do të ringjallen, ato nuk do të bërtisnin dhe nuk do të klithnin duke thënë mirë për ne. Po është për ta dënimi ka pas fillu që në jetën e varrit, e kanë shiju diçka prej ti në jetën e varrit, e ditën që do dalin për para Allahu Gjeleshanu e kuptojnë se do tjetë edhe më e madhe edhe më i keqë do tjetë dënimi pra për ata cilët janë dënuar. Prandaj Allahu Gjeleshanuhu i tërhoq i vretje dhe gjithë besimtarve dhe besimtarve që të përgatiten për atë ditë madhe. Uthmani radiallahu anhu thot, kur përkujtohej Uthmani radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të, kur përkujtohej për ditën e gjykimit prekej, edhe gjithmonë i lotonin sytë. Kur kujton të ditën e madhe, kur të gjithë me besimtarët pra bënin biseda që përkujtonin njëri tjetrin. Por se kur përkujtohej për momentin e varrit, për jetën e varrit, ai më shumë prekej akoma dhe qante edhe më shumë akoma. Kur e pyesin dhe i thonë, si ka mundësi që ti përkujtohesh për varrin, edhe kur përmendet çështja jetës varrit, ti prekesh më shumë se sa për ditën e kiametit. Thot, sepse o vlezër, thot, në jetën e varrit është stacioni i parë dhe është momenti i parë ku njeriu do të marrë shenjat edhe indicjet për atë që do të ketë në ditën e gjykimit. Nëse do të jetë i lumtur, pra dhe i shpëtuar, ai do të marrë begati që në varrin e tij. E nëse do të jetë njeriu prej atyre të cilët janë të humbur dhe të shkatruar, do t'i dënojë Allahu Xheleshanu. Që në momentin që është në varr do të fillojë dënimi për të, e si të mos qaj, thotë, e si të mos prekem. Fe idha gjaet i tam me tul kubra,
Në momentin që vjen gjë më e madhe, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu. Për atë moment Allahu Xhelle Xhelaluhu thot: "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." E ti mos mendo, thot, se Allahu Xheleshanuhu është i pavëmendshëm dhe do t'i shpëtojnë të madhit Zot veprat e zullumqarëve dhe mëkatarëve. Me të vërtetë Allahu Xheleshanuhu ja fatizon ato dhe i vonon dhe i shtyn për një ditë në cilën pra do të zgurdullohen syt, në cilën do të tremben shikimet nga frika për Allahu Xheleshanu, nga frika për zullumin që kanë bërë dhe për padrejtësitë edhe për mëkatet që kanë bërë. Imagjino sikur vetëm frika edhe tmerri që i pushton njerëzit për 50.000 vjet rresht, ndërkohë që neve kemi parë që në këtë jetë dhe në këtë botë njerëzit nëse trishtohen edhe nëse mërziten me diçka që mund t'i ndodhin këtë jetë, fillojnë sajt mërzitjes i shfaqen smundjet, i shpifen lloj-lloj sebepesh edhe lloj-lloj gjërash, derisa ka pas njerëz që nga trishtimi edhe kanë vdek, ose ka pas njerëz që nga mërzitja edhe kanë psu pra trauma mendore ose gjëra tjera të ngjashme me këto. E 50.000 vjet Allahu Xhelle Xhelaluhu neve na tregon për këtë ditë të madhe, njerëzit do të trishtohen edhe do të mërziten, vetëm kjo do të mjaftonte si dënim për njerëzit në atë ditë. Wa andhirhum yawm al-azifati idhil qulubu lad al-hanajiri kadhimin. Dhe ti thot të rrihiqu vërejtjen o Muhammed, dhe përkujtoj ditën e cila është shumë e afërt dhe vjen me shpejtësi, e zemra do të rrafin këtu në gjokë se do të ngrihen gati deri në fyt vetëm nga frika dhe nga trishtimi. Mali dhalimin min hamimin wala shafi'i yuta. Në ditë për ata cilët e kanë tepruar me mëkate dhe me zullume, nuk do të ketë për ta ndihmës edhe nuk do të ketë ndërmjetësues që ata ta ndjekin edhe ta pasojnë. Si shpjegohet që Allahu Xhelle Xhelaluhu për ditën e gjykimit kur përkujton besimtarët në ato ajete, pra siç e dëgjuat edhe vetë me kaq pak sa përmendëm neve, por edhe në ajete tjera përmend zullumin, përmend padrejtsinë, përmend mëkatin, që njerëzit kenë kujdes pra dhe të largohen nga mëkati dhe nga e keqja për ditën që do dalin përpara Allahut Xhelleshanu. Pse? Sepse njeriu mundet në këtë jetë ka lek, mundet njeriu në këtë jetë ka pozitë, mundet këtë jetë njeriu nuk ka nevojë për njeri, edhe kjo mundet që ta shtyë atë që të jetë i padrejtë ose të bëjë zullum edhe mëkat, e haron Allahun Xhelle Xhelalu edhe ditën e madhe që do dalë përpara Allahut Xhelleshanu. Asgjë nuk do të shpëtoj pa dalë pra përpara tij edhe para llogariz. A nuk është interesant fakti edhe nuk është tronditës për ty që atë ditë ti ke veprat e tuja, por se ti nuk mundesh që ti menaxhosh ato ashtu si duhet, sepse do të ketë edhe konfiskim edhe do të ketë pra do të ketë edhe bllokim për veprat e tuja, do jenë peng veprat e tuja, vlla ime dhe motra ime. Ti ruaj shumë ditën e gjykimit sa që tregohet në për shumë transmetime se do të vinë nona tek fëmia e saj dhe do të thotë: "Lutem birim, jep një, vetëm një shpërblim, vetëm një sevap." E ti e ru sepse dita është shumë e madhe dhe shumë e vështirë se do me shpëtu për veten tate në radhë parë, pastaj për nonën tate. Ty të vjen baba, ose mund t'i shkoj fëmija nonës vetë, edhe mund t'i kërkoj e gjithë se cili i ru për vetën e vetë, a nuk është trishtus edhe nuk është tronditës fakti që ti dalësh para Allahu Xheleshanuhu, e ti i ke bo pa drejtësi dhe i ke bo zullum e tjerve, e ty do të të meren se vape to se vape që i rujte që nuk ja dhe as prindit atë, edhe do t'i jepen tjerve dhe ti do të shofësh se si do ngelesh pas se vape dhe pas shpërblime, pas taj do dalësh dur bosh pra dhe nuk do jesh për atyre cilët janë shpëtuar. Pse? Subhanallah, sepse ti i ke hyrë në hak njerëzve edhe i ke hyrë pra atyre, i ke shkel të drejtën. Në këtë moment vështirë, në momentet e ditës gjykimit, i shtohet edhe më tepër vështirësia, i shtohet edhe më tepër trishtimi, e ne kjo që po tregojmë është realitet edhe është diçka që e ka përmend Allahu Xhelleshanu në Kur'an, dhe neve besojmë ashtu siç besojmë të madhin Zot, siç besojmë atë që krijoi gjithçka, duhet ta besojë çdo besimtar dhe çdo besimtare. Në këtë moment shtohet edhe më shumë vështirësia, sikur ta paramendosh edhe sikur të meditosh me vetveten tënde, se aty do të fillojnë debatet, aty do të fillojnë konflikte,
konfliktet, aty do të fillojnë njerëzit konfliktohen me njëri tjetrin dhe do të shofi gjithë se cili ku ka edhe një drejt qofte dhe të vogël ti marri hakun tjetrit, sepse do me shpëtu lëkurën e vetë për para tjerve. Na di do të shofi se si adhuruesit që adhuruan dikë tjetër përveç Allah, do t'i kërkojnë të adhuruarve atyre që adhuruan që ti ndihmojnë. E Allahu Xheleshanu thotë, wa yawma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum fad'awhum falam yastajibu lahum. E ditën që Allahu Xheleshanu do t'ju thotë atyre që adhuruan zotra të tjerë përveç Allahu Xheleshanu, do t'ju thotë thirrini ato që adhuruat, të adhuruarit e juaj, thirrini se mbase ju ndihmojnë ato do të thrasin, por se kush mund t'i përgjigjet, e do të mbeten mbal, pra do të mbeten pa përgjigje, e nis konflikti midis tyre. Do të shofësh se si konfliktohen pasuesit me ata që pasuan në të kotën dhe të pavërtetën, edhe në zullumin e tyre. Prandaj Allahu Xheleshanu na tregoi neve qartazin librin e madh, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al'asbab. E do të shofësh se si ata të cilët u ndoqën dhe u pasuan në të padrejtën dhe në zullumin në këtë jetë, do t'i bëjnë ndalje dhe do të distancohen nga pasuesit e tyre. E ato që pasuan do të thonë, leu kjane, leu enne lena kërreten, fenet e berre e min hum, kema të berre u min na. Asi kur të përsëritet edhe i herkoa dhe të krejnë gjërat prapsh, edhe neve të kemi mundësi që të distancojmë nga ato që i ndoqëm në padrejtsin edhe në të pavërtetën e tyre. Do të shofësh se si dobtit mbeten filikat, sepse kanë mendu se kanë ecë me të fortët në këtë jetë, sepse kanë mendu se duke ecë me ata cilët kanë pas i qik leko se i qik pushtet, me gjithë se kanë ditë se nuk kanë qenë me të vërtetën edhe me të drejtën, por se kanë mendu se do ecën me suportin e tyre dhe nuk i hy gjembin këmë, sepse njofin gjukatat, sepse kanë lidhje me shtetin, sepse kanë lidhje këtu, sepse i myllin me lek problemet, sepse i bën gjërat si ti dun, e duke qenë krati, thot qofte dhe me të padrejtën, qofte dhe me të pavërtetën, atëherë hecën, tapen rrugët, hecën dynjaja, na ditë do të shofësh se si Allahu Xhelle Xhelalu na e tregon neve në Kur'an, o e berazuli Allahi xhemian, fe kalet duafahu li ledhine stekberu, inna kunna lekum te bean, fe hel entum mughnune anna min adhabillahi min shej. E kur dalin dhe gjithë për para Allahu Xhelle Xhelalu aty, kur të ekspozohen gjithë për para Allahu Xhelle Xhelalu në fushën e mahsherit, e do të shofësh se si ato që ishin do bët, do t'i të rasin ato të fortit që i ndihnin. Neve ishim pasusit edhe ishim shërptor të juj, ju nejtëm juve me bestikri, ju nejtëm juve me përpikmëri, qëfar do që e kërkut neve e bon për juve, vetëm ju kemi njofta s'kon tjetër. A munden juve të nashpëtoni diçka nga dënimi Allahut? Kalu, lehu hedan Allahu, lehe dejnakum. Sigur të na kishtë uzu Allahu Xheleshanu i thonë ato të fortit me pozit, edhe neve do t'ju udhëzonim juve, por se realiteti është diçka tjetër. Do të shofësh se si njeriu do të bëjë debat me djallin edhe me shejtanin, e kur të vi puna që do t'a humbi argumentin edhe do t'a humbi debatin, çfarë do të thotë, o Zoti im nga trishtimi, rabbena arina alladhina yadhallana min al-jinni wal-insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. O Zot, lutemi na i xhirje përpara ti shohim ato cilët neve na çun në humbje prej njerëzve apo prej xhinve, që ti shkelim mirë me kom këtu edhe të jenë prej atyre cilët janë më të poshtrumit edhe më të fundmit në xhenem, pranë gradat më të fundit xhenemit. O Zot, na i tregoi herë, aq të madh e kanë inatin edhe aq të madh e kanë pra trishtimin. Pse? Sepse e lanë dorë tjerëve udhëzimin edhe nuk udhëzun tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Do të shofësh vllai im çudi se si njeriu, se si njeriu edhe me gjymtyrët e tij do të debatoj, edhe me gjymtyrët e tij do të debatoj. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, edhe mos u çudit. El jaume nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Na ditot Allahu Xheleshanu, neve do t'ju avulosim atyre gojët, do t'ju ambyllim gojët, e për ta do të flasin durët, do të flasin edhe këmbët për ata që kanë fituar dhe për ata që kanë punu. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون أديتن që do të të bohen do të mlidhen gjithë armiqët e Allahut gjithë armiqët e Allahut ato cilët kanë kundërshtu Allahun Gjeleshanu Nditën e madhe pra që do dalin para Allahu Gjeleshanu Derisa ato vine dhe bën prezent Atëherë do të dëshmoj për ta thot Allahu dëgjimi tyre Do të dëshmoj për ta shikimi tyre Do të dëshmojnë për ta edhe gjymtyret edhe gjithë lëkurët e tyre Derisa ato do t'i thonë Ligjoludi himrlime shahit të ma e lejna I kthehen edhe i flasin lëkurës vetë Dhe thot si ti dëshmove kundra vetë vetës tënde dhe kundra nesh Si mund dëshmoj pra kundra vetë vetës Kalu e në takan Allahu Ledhi e në taka kulleshej Allahu gjellë gjelalu i cili bërë Gjithë shka që të flasje dhe i dhagoj Dhe dëshmoj Na bërë edhe neve që të dëshmoj mësot Pra te që është e vërteta Madje do të shofësh Nditën e gjykimit se si edhe trupi Debaton me shpirtin Edhe do me janë ngel fajn njëri tjetrit Edhe do të distancohet Deri sa i thot trupi shpirtit Ti murdhrove Ti më nxite, edhe ti mua më shtyve që të bëj diçka, e derisa shpirti thotë unë nuk kisha fuqi, po ti veprove. E thot Imam Ibn Kathiri tregon Abdullah Ibn Abbasi radiallahu anhu, thot në ditën e gjykimit kur shpirti me trupin ty në ditë debate edhe në konflikte. Allahu Gjeleshanu sjell një engjull edhe i thot janë dy persona, njëri është shumë i fuqishëm po është i verbër. Ndërsa tjetri është i pafuqishëm për ka sy Dhe janë në një kopsht të huaj me plot fruta Nuk i lejohet që tajnë nga kopshti Atëherë ky që ka sy e nxitat e që është i verbër Po që është i fuqishëm dhe i thot O sa frute të mrekullushme që pas ka në këtë kopësht Atëherë i pafuqishëm i thot Po unë nuk i marrë dot Ndërsa i fuqishëm i thot Eja thot se të ndimoj unë Unë të ngrej ty edhe ti kapësh edhe ti marrësh I thot e engjëlli trupit edhe shpirtit Kush e ka fajnë I thonë që të dy janë bashk fajtor Se të dy janë bashk autor në këtë krim Ose në këtë mëkat që kanë bose Se kanë morë drejtën e tjetrit Atëherë thot keni gjyku për vetë vetët e juja, sepse trupi për shpirtin është si kafsha, ndërsa shpirti është ai që i cili i hipën kafshës edhe udhëton me të. Në ditën e gjykimit pra do të ketë debate dhe do të ketë llogari të madhe. Do të ketë hesap të madh prapër para Allahu Xhelleshanu midis krijesave, edhe madje edhe midis teje dhe midis Allahu Xhelleshanu. E lumtur atë të cilin është munduar që të jetë i rregullt edhe i devotshëm me Allahun, lumtur atë të cilin është munduar që të kufizohet nga e drejta e tjetrit, edhe pse ajo mund të jetë joshse, edhe pse ajo mund të jetë pra e lehtë për tu arrit ose e lehtë për tu kap. Hasan el Basri thot Rahimehullah Zoti e mëshiroft Qfar me ndonë thot për ditën Që njerëzit do të rinë në këmë Për 50.000 vjet Asë nuk hanë edhe asë nuk pinë Për një ditë dë gjatë Deri sa fytit i thahet nga etja Dhe kokat i varet nga uria E ti dëgjon që dikujt I jepet gjykimi për gjehenem Edhe thërite në emrat njëri pas tjetrit e ti e në angth edhe je në një emocion shumë të madhë Se mbas e thirët edhe emri ytë që të shkoshti për në gjenëm E në të momente dhe të shovërë se si gjithë kryesat duan që të gjenë dikë që të ketë peshe dhe pozitek Allahu që të ndërmjecoj Që Zotit fali edhe të mshiroj E dhe të shkojnë profet pas profeti e gjithë se cili prej profetve thot nefsi, nefsi, vetja ime Dhe i sa vinë tek Muhammed Mustafaja alehi salatu e selam, a i do të ndërmjecoj për besimtarët e sinqerët dhe besimtarët e devoqëm. Atëhere vlajim, ta dish mirë se më mirë është që durosh nga e keqa dhe nga mëkatin këtë jetë, se sa durosh trishtimin e durosh vujtjet e ditës gjykimit, a i që duroj nga e keqa dhe nga mëkatin këtë jetë, a i cili që i friksuar prej Allahu Gjeleshanu në këtë jetë, Allahu Gjelalu dhe japi sigurit plot edhe dhe ta ruaj pra nga e keqa edhe nga tronditja e ditës gjykimin e lusë Allahu Gjelalu hu që nevet na faljet na mshiroj profeti alehi salatu e selam thot për besimtarët e mirë për besimtarët e devoqëm dita e rëndë dhe dita e madhe e gjykimit është si që falin një namaz prej namazëve dynjas ja letëson Allahu Gjeleshanu hu pra ndaj jemi në kohë që neve të jemi prej besimtarve prej këtyre besimtarve të mire bëhemi prej atyre cilët ja letëson Allahu Gjeleshanu brengat asaj ditët madhe Amin
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جماعة ndëruar është një çështje e cila duhet trajtuar sepse kemi goxha ankesa dhe kemi pra shumë fjalë nga motrat muslimane cilat falen këtu në xhamin ton. Mund ndodhi edhe në xhamia të tjera, por se neve preokupohemi në radhë parë për këtë që neve jemi pra për xhamin ton, për cilën kujdesemi edhe ku falemi të gjithë bashku. U bë shumë xhuma që m'vin fjalë, edhe më thon motrat muslimane se kur dalin nga xhumaja, aty për jashtë ka shumë vëllezër musliman që rrin, pengojnë edhe rrugën, edhe rrin, hedhin vështrime edhe hedhin pra gjëra, pra bëjnë diçka e cila nuk i ka ije një besimtari, e cila nuk është prej veprave dhe prej moralit besimtarit që të bëhet. Madje do të shofësh edhe prej vëllezërve të cilët mendojnë ose cilët neve i shohim se janë të kapur me fe ose janë të rregullt me fe dhe i bëjnë këto gjëra. Pengojnë motrat muslimane edhe i vënë siklet pra aty duke nejt aty te hyrja grave. Vallahi është problem edhe unë deri sa e ngrej për gjuma këtë punë, me të vërtet është bosh shqetsuse. Kini frikë Allah unë gjeleshanu. Nuk vjen njeri u që me nejt aty me pengu derën qofë për burat, qofë për gratë, sepse nuk i ka ahije një muslimani një gjë e tillë. Sepse aty është motra jote, aty është nëna jote, aty mund tjetë edhe bia jote. Në qofë se nuk është e jote, është e vllai tatë musliman. Pra ndaj vllai dashur hap një rrugën. Vjet në xhami, falet namazi, bëhet ibadeti, bëhet lutja, bëhen të gjitha gjërat pra ashtu siç duan bërë dhe në fund pastaj njeriu largohet edhe shpërndahet që të qejë rrezikun e Allahut edhe të përfitojë mirësinë e Allahut xheleshanu. Nuk rrihet kot aty përpara xhamis duke pengu vëllezrit edhe motrat muslimane. Profeti alayhi salatu vesselam thot: "Iyyakum wal julus fi turuqat." Tek hadithi e Ebu Said el-Khudriut, në hadith sakt tek Imam Buhariu dhe Muslimi, thot mos rrini, thot mos qëndroni, thot anash rrugëve. Nuk i takon një muslimani që të ulet aty te shkallët e xhamis apo të rri aty duke pasë kush kalo, kush hy, kush del apo çfarë duke bë. Përgënjonin, shif tjetrin, shiku kaloi ky, shiku boni ky. Vllaim nuk duhet me nejt. A keni pa juve në i herë në i dietar të Islamit të ri cepave të rrugëve duke bë hesapet dhe duke bë llogarit? Qofë se vllaim ke kot lirë, rrinë xhami lexo Kur'an. Qofë se nuk ke kot lirë, ike dil edhe maroj i punë ose kry i hall ose i problem, ike shtëpia, bëj hyzmet nënës edhe babës, bëj diçka pra, apo i fisin ta, bëj i vizit për hir të Allahut xheleshanu. Nuk ulet robi duke pengu besimtarët aty ke shkallët e xhamis, sepse kjo nuk është sjellje prej muslimanit edhe as prej dietarëve të Islamit. Në momentin që i ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, nuk duhet rrini pra, kini kujdes, mos rrini në pranët e rrugve, ose në mes rrugve aty duke pa se qa bëhet e qa zbohet, se nuk është e hishme, atëherë i kanë thonë, oj, dërgumi Allahut, po neve ka i herë duhet me nejtë, sepse kemi punë, duhet me taku dikë, apo duhet me bëjmë muhabet, apo diçka, apo duhet me respektu dikë, sepse kalove. Atëherë thotë, nëse juve thotë e keni të domosdoshme, jepi një rrugës hakun. Kush është haku i rrugës? Këto janë morale profetike, këto janë morale islame. Kush është haku i rrugës? E para, ulni shikimin. Po jo me nejtë gjithë ditën, 2 orë, 3 orë ulë aty të shkallët. Ulni shikimin. Kalojnë aty njerëz, kalojnë pra gra, kalojnë femra. Ulni shikimin. E dyta thot, ke fulledha, duhet që mos me mundu njerëzit me përgojime, me fjalë, me përçmime, me gjona. E treta, red du selam, duhet me shpërnda i fshau selam, duhet me shpërnda selamin. Dhe katërta, nëzit për mire dhe ndalon nga e keqa. Qofë se do duhet me qëndru në rrugë për i moment, sepse ti e ke domosdoshme, duhet bësh të katër regula në të kundër t'i hynë në mëkat, pra edhe kjenë rezik shumë të madhë. Në qofë se ti maro punën vazhdo vllajim, sepse kjo është më e mira për ty, nuk rrihet kot cepave të rrugëve apo shkallëve të rrugëve. Edhe një herë, po ju them për hatër të Allahut xheleshanuhu, xhamia ka rregull, edhe gjërat pra janë me morale dhe janë se kjo është fe e madhe, i ka sistemu gjonat. Neve kemi thonë që njeriu para se me ardhë në jetë, qysh kur është mbarkun e nonës, kanë fillu rregullat për të, e ka përmend Allahu xheleshanu librin e madh. E deri jo në momentin e vdekjes, po edhe mas vdekjes janë sistemu rregullat për të. Madje edhe kur të bështysh në rrugë, ka rregull dhe ka hadith. Madje edhe kur shkosh me kry nevojat personale, ka rregull dhe ka hadith, edhe ka komplet pra të gjithë një disiplinë islame për gjithçka.
si mendoni juve se këto kanë ngel pa rregulla këto gjëra, vëllezër të nderuam, bëhuni devotshëm, bëhuni sipas traditës profetike, siç thot profeti alayhi salatu vesselam, sepse përndryshe pastaj nuk do kemi hajër, edhe nuk do kemi asnjë mirësi pra qoftë edhe me njëri tjetrin. Dhe vi dita që motrat muslimane të ankohen edhe të thonë që neve kemi siklete me dal nga xhamia, vallahi kjo është e rëndë dhe kjo është e madhe. Elus Allahun xheleshanu të na fali, shpresoj të jetë bëu pa qëllim. Edhe elus Allahun xhelle xhelalu që neve të na mëshiroj edhe të na orientoj për tek më e mira. Zoti ju nderoft edhe Zoti ju shpërbleft. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.